Mehmet Ali Fazlin Ushi nga nesërut i vendos drynin dyqanit të tij në lagjen George Petrov të Shkupit, pasi që sërish është dëmuluar mbrëm nga persona të panjohur. Këtë vendim e ka marrë sepse siç thotë nuk po mund të përballoj këto akte vandale ndaj dyqanit të tij, ku punon si berber më shumë se 30 vite. Mëngjes më lajmëruan këto kojshit, thonë se ja kanë thyrë xhamat. Erdha shka të këshirish, çoja është. S'kom koment. Pi nesër ja ve Chelsin. E mshelit dyqanin. 8 vjet familjes fimu pritin. A i thotë se është hera 2 që po i demolohet dyqani gjatë këti muaj, ërsa 28 herë që nga hapja e ti 30 vite më parë. Ministri e Brendshme ka regjistruar rastin, por nuk janë dhënë hollësi. Edhe në rastin e parë, kur natën e 4 marsit i u thyen xhamat e dyqanit të Nushit, MPB aty nuk i ka dhënë asnjë informat se janë kapur kryerësit. Fqinjet e ti solidarizohen me Berber Nushin duke kërkuar që MPB të kap autorit e këtyre akteve vandale. Apeli im do ishte deri te policia, ti hapin sy ndaj popullit. Policia është shumë e dobët të jemi të rralt dhe nuk po i zbarë ngjarjet. Edhe dyqanin tim kur e thyen, kjo polici që merë gjurmë, më tha shko në shut, do gjesh malin tënd. Ju krejt këtu pas një problem. Po, sys kemi problem, po, së zhveçnushe. Po, është lejmru që polici e di në gjarjen bashkëpazë. Pa. Qka mbrapa? A u ka zbëllu, a su ka zbëllu, ne nuk dimi asë një stand. Edhe nëse zbëlluat, pa ata daume, kush i pagu? Na prapë shpina jonë, në politikën e dikujnë. Nushi ndërkaq ka 30 vjetë që është berber, dhe thot që asë njëherë nuk ka pasur zënka me njëzit për rreth. A i shtonë se këtë zanate ka trashëguar nga baba i ti, dhe sa dyqanin se lëshon shkaku i kujtimeve të ti me tijatin.